Kometet ose yjet me bisht, këta trupa qiellor kanë pamjen e një bërthame me bisht të ndritshëm shumë të gjatë. Kometat janë copa të stërmëdha akullit të papastër, të përzira me pluhura dhe mbeturina gurësh. Shumica e tyre i afrohen diellit vetëm për periudha të shkurtra kohe. Kur një komet i afrohet diellit, rrezet e tij e ngrohin dhe ajo fillon të shkrijë. Ndërsa shkrin, ajo lëshon gazet dhe pluhurat e mbërthyera në akull. Ato mbeten pas kometës dhe krijojnë një bisht të gjatë. Kometat kanë tre pjesë kryesore: koka, trupi dhe bishti. Ajo është një asteroid i cili gjatë lëvizjes dhe shpejtësisë krijon shkëndija që ne na duken si yje me bisht. Kometa më e njohur është kometa Halley.